I burgosi vetëm koha është libri i klerikut Dom Gjergj Simoni promovuar prej Institutit të Studimeve të Krimeve dhe Pasojave të Komunizmit në Shqipëri. Dom Gjergj Simoni, një nga të parët klerik të shuguruar pas rihapjes së kishës në vitin 1991, ka vuajtur prej 10 viteve dënimin në burgun e Spaçit. Terri e kishën blu, vendin tim të dashur, askush në nej nuk busqeshte, kudo u shifshim shtyrat e vranta, mos me than të përqutura. Unë si meshtar katolik, dhe kur jam kënë civil, pra në kretje të time, nuk kam kurry as kënë. Duke lexuar sot poezitë e Dom Gjergjit, kujtohet se jo gjithçka nga shpirti i qendresës njerëzore, i është nënshtruar tjetërsimit, rrafshit dhe depersonalizimit të individit nga makina shtypse e frikës dhe terrorit komunist. Qindra poezit që janë botuar në këtë libër, sigurimi i shtetit i vlerësonte 30 vite më parë si provat flagrante të fajësisë së Dom Gjergjit. Poezitë e tij përveç vlerës që kanë në kuptimin kohor dhe kontekstin kohor, ata shërbejnë psikologjikisht për të dhënë një model se si, domethënë, digniteti njerëzor, digniteti moral i njerëzit mund të prodhoj me forcën shpirtërore të atill letërsi që është karakteristike për çdo lloj diktature.